Për shëndetje dhe mirë se po të në këto 6 minuta. 6 vendet e Balkanit përëndimor e kam vendin në bashkimin e Europian. Kjo është deklarata që presidentja Komisionit Europian Ursula von der Leyen e ka dhënë sët pas një takimi që ka pasur me lideret e Balkanit përëndimor e ku pjesë e këti takimi ishte edhe kërë ministri Albin Kurti. Endërku Kurti në këtë takim ka kërkuar, ka pasur kërkesat veçanta, ka kërkuar që vendit i hishën masat e gjithashtu Kosovës të jepet edhe statusi vendit kandidat humor në bashkimin evropian e në veçanti ku është Kosova me uh, përtsimin e kushteve dhe para kushteve për ta marë statusin e vendit kandidat i diskutojnë pas në studio me drejtorin e kshilit të investitorve evropian e mërë shujkanin. Por në fillim, ju si elim titit kërësor të këti edisione. Presidentja Komisionit Evropian takon liderët e Balkanit për ndimor, si pasaj të gjashën shtetet e kanë vendin në bëjë, e kur t'i kërkon që Kosovës t'i hiqen masat e t'i e për statusi vendit. Opozita akuzon Kurtin për izolim të vendit. E për pësëdën në veprimet e Kurtit në veri qojnë ose në izolim të Kosovës ose në autonomi të veriut. Kuvendi Komunali Drenasit jep në shrydzim 51 prona komunale për 99 djak. Opozita në Drenas protestant kunder dhenis në shrydzim të këture pronave komunale. Dështon të njës gjykimin dhe ish kryshefit të kekut në agip krasishet. Mbrojtja ankohet se nuk është pajisur me të gjitha shkresat e lëndës. Vendet e Balkanit përëndimor e kanë vendin në bëshkimin evropian, ka thënë presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen pas një takimi që ka pasur me lideret e Balkanit përëndimor. Pas këti takimi, von der Leyen ka shpërndar një video nga pritja që u aga ka bërë kërë i e Kosovës Albin Kurtit, ati të Shqipëris Edi Ramës, Macedonisë Sëveriut, Hristian Miskovski, të Mali të Zimi Lekes Pajsh, kërëtarës së kshilit të ministrave të bosni Hercegovinës Borjana Kristo dhe presidentit të Serbis Aleksandr Vuc Kuqish. Të, të gja shtetet e kam vendin në Evropë, ka shkruar ajo në platformën X, ndërka ka shtuar tutje se popunojnë për t'i afruar ekonomi dhe të e shteteve të Balkanit për ëndimor, me ato të bashkimit Evropian për mes planit të rritjes prej 6 miliard euro. E në këtë takim, Kryeminisi Kosovës, Albin Kurti ka kërkuar që t'hishen masat e bashkimit Evropian dhe Kosovës dhe vendit t'i jepet status vendit kandidat. Kurti ka thënë se zgjerimi bashkimit Evropian sidomos pas agresionit ushtarak Rusë në Ukrajin, është përgjigja më e mirë për të gjithë ata që kërsojnë pashën dhe unitetin e Evropës. Në këtë kontekst, Kurti ka bërthirit që trajtojt aplikimi Kosovës në bashkimin e Rovpian dhe Kosovës të jepët përëtësori dhe statusi vendit kandidat për antarësim. Ka njoftuar zyra krye ministrit për mes një njoftimje. Sa e përket planit të rritjes, Kurti është frerë se Kosova ka qenë njëndër vendet e para që ka dërzuar e reformave duke të kushtimin e saj për planin e rritjes. E presidentja Kosovës, Vjosa Osmani ka u për një New York për të marrë pjesë në javën e nivellit të rlarë të Asamblesë së kombëve të bashkuara. Osmani gjatë kësaj vizite do zhvilloj takime me lider botror dhe do diskutoj për forcimin e pozitës ndërkomtare të Kosovës dhe për tëllimin e raporteve ndërkomtare. Presidentja pa ashtu do të marrë pjesë edhe në aktivitetet diskutime të shumëta të organizuara nga shtetet aleate. Sekretarja për gjithshme e Partisë Demokratike të Kosovës, Vlora Qitaku, e ka akuzuar qeverin e Kosovës për prishe të raporteve me alatët. Në një status në Facebook, ajo ka thënë se në kuon kur Serbia po në shkruar marveshje me shtetet përëndimore, Kosova po mbetet e izoluar. Ajo e ka pëtur kërë ministrë Albin Kurtis se ku shan alatët e ti. Marveshja në për bashkëpunim strategjik me energjin me Serbin dhe Shëban, kanë zitur edhe reagimin e ish ministrë një herësh deputetit të Lidjes Demokratike të Kosovës Kosovës Hotet. Hotit. Ai përmes një shkrimi në Facebook ka thënë se derisa Serbia në shkruan marveshje, Kosova po vazhdon të jetë në nën masat e Bashkimit Evropian, si dhe në nën kërcimet për largim nga procesi i Berlinit. Partia Social-Demokrate ka mbajtur një aksion simbolik të kura ibrit ku ka paracitur veprime që ka marrë qeveria Kurti në veri duke i cilësuar si veprime që qojnë ose në izolim të Kosovës ose në autonomi të vendit. Kuretari PSD Zardan Molishaj ka thënë se si pas kriterive që ka vendosu lëvizja vëtë vendosje për ura e ibrit, atëheri bje që kërë ministri Albin Kurti dhe ministri Brënshëm Gjera Svejshla të jenë bashkëpuntor të presidentit Serb Aleksandr Vucic. Molishaj duke theksuar se veprime e kurti qoj në izolim, ka potencuar se shëtitjet e ti në përvendet e saktuara në veri nuk janë asgjë tjetër vetëse fotografi për vota, si basi qeveria nuk mund të hapë urën qëndrore në Mitrovic pa vendimin e ndërkomtarve. Vajzdojme informacionet të tjera, Administrata Tatimore timore Kosovës të ejnëtën ka njëftuar se për periudhën janar-gosht të këti viti, vetëm nga këngëtarët kam mbledhur të në vledhë pe 2.3 milion euro. Si pas atë kësë, kjo shëritje konzirueshme në deklarimin dhe pagesën e, nga dhe e të nga këngëtarët dhe përformuesit e tjerë të industrisë muzikore. Rritja është rezultati masave të reja të zbatuara nga administrata për të konsoliduar aktivitetet e saj dhe për siguruar një monitorim intenziv të këti sektor. Të hyrat e kësaj periude janë më të larta për gjysme milioni euro krasuar me periuden e njëj të vitit e kaluar, thuet në njëfte. Në kuadrë të këtyre masave, ATK këja ka thënë se ka intensifikuar monitorimin e të ardhurave të këngtarve duke përfshirë performancat live, kontratat e menajimit, si dhe të ardhurat nga burimet të tjera. Kjo nismë është një hapi rëndësishëm në përpjekit për të rritur të ardhurat bugjetore dhe për të përmisuar financiare në sektorin e muzikës duke inkurajuar të gjithë gjitharteset të respektojnë detyrimet, detyrimet e tyre tatimore, thuet me sierash në njoftimin e atëkës. E pavarësesh kundërshtimeve nga opozita, kuvendi komunali i drenasit ka dhe në shfrydzim 51 prona komunale. Me 17 vota për 12 kundër dhe një apsenim, kuvendi ka vendosur të japë në shfrydzim 51 prona komunale për 99 vjetë. Ishim planifikuar që në shfrydzim të japë shim 54 prona komunale, por pas diskutimeve nga lista, u hoqen parcelat tek objekti vjetër i komunës të qerdja dhe aty ku është bërë shpronsimi shofive. Opozita në drenas ka protestuar kundër dhenjes në shfrydzim shfrydzim të këtyre pronave komunale, duke vendosur poster kundër ladrovcit në salën e kuvendit komunal, e duke akuzuar se këto prona do të jajap njerëzve të afer të partiz demokratike të Kosovës. Në fjallën e ti, kërëtari Drenasit ka thënë se askusht nuk mund të akuzoj atës është marvesh medikë për këto prona. E krytari Prishtinës për parim Rama ka thënë se një, një numëri madhi investitorve janë të interesuar të investojnë në kërëj qytet. Në prezentimin e programit të konferences së dy të investitorve Prishtina 2030 këtë të ente, Rama ka thënë se ata janë në serios dhe se këto investimet do të siel në zhvillimet të mdha qytetit. Krytari Prishtinës ka deklaruar se nga këto projekte do të përfitojnë të gjithë shëtare teksa për investime më nuk dhe të prej këtë bugjeti komunës. Janë projekte që përputën me standardet më të lart Të gjitha këto përfitime të shëtarve do të bënë pa u përdorur as cent i komunës o shprejur me Sjera Katër persona janë arestuar në prishim për fajde dhe bëgjës të paleqëm gjatë një operacionit të përbashkët të policisë së Kosovës dhe prokurorisë. Gjatë këti aksioni që është zhvilluar në tri lokacione në kryë qytet janë konfiskuar shumat të konzirushme të parave kesh, pes automjetet, telefonat, celular e pajisjet të ndryshme elektronike. Të dyshuarit në këtë rasi pas njëftimit të policisë për mes formave të ndryshme të kanosis, në vazhjimësi kanë detyruar viktimen që dveproj kondër pasurisë të ti, duke përfituar kështur në të kundë të leqë me shumat ndryshme të parave, si interes nga fajdeja e po ashtu të dyshuarit ka nështruar edhe veprimtarin e bijozit të kundë të leqë. Të dyshuar vë është aktuar masa ndalimit për 20 orë. Në dhomat e specializuarat e hagës dëshmitarit Halim Berisha me kërkesë të ti janë hequr masat brojse në procesin gjysor nda i hashim thashit, kadri veselit, rëgjep selimit dhe akup krasishit. Kërkesa dëshmitarit u parashtrua nga avokati ti kadri osaj për qka u morë në vendim në sesion privat raporton betimi për drejtësi. Kurse zyra prokurorit e specializuar ka thënë se kjo dëshmitari ishte intervistuar si i dyshua në janar të 2020 për qka vetë dëshmitari kishte heqër dorë me shkrem nga e drejta ti për të pasura avokat. Ky është dëshmitari 87 në këtë proces. Dëshminja ti dozgjas për a fërsish një dit. Si pas gjyçtarit, për këtë zë para shikohet që zasë një orë, kurse ekipet mbrojtëse se 2 orë për kunder për këtë të të tëre. Ndryshe, 4 të akuzuarit janë të pranë, kanë qenë të praneshëm në salën e gjyqit për mes video lidjes ashtu si dëshmitari. Sato, lidhur me këtë, kërë ka thënë se për këtë kalije. Qështë e dorzimit të pronave të përmendura në akta kuzu bërë shkas që se anca filestare nda ishë kreshefi të kekut në goj prasnishit të shtyet për më shumë se dyavë. Avokatit akuzuarit pretendon se prokuroria nuk i ka prezentuar para gjukacës disa prova shfajsuese. Këtë pretendim e kundështoj organi akuzës. Seansa e shqyrtimit filestar në rastin ku për kesh përdërem të detyres akuzot ishkry e shefi Kekut, Nagib Krasnici, është tyrë me kërkes të mbrojtjes. Para se të akuzuarit Krasniqi ti lezohej akt akuza, avokati ti Virtyt Ibrahim Aga, fa se nga prokuroria nuk i kam pranuar një pjesë të provave të cilat si pas ti e pa mundsojnë vazhdimin e seansës për mbrojtjen. Ibrahim Aga u ankua se disa dokumente nuk i jam prezentuar as zykatës. Një mori tjetër dëshmis, dëshmime, për cila ne kemi pasur, i kemi të shqirtuar Gjartë, për të aradësë të pandemurit, duke përshirë një raport të antërkës që është një shpajnë sotë, prokurorin nuk e pas tajosë. E prokurorit Drem Paca deklaroj se ka përmbushur obligimin ligjor, pasi të gjitha provat e përmendura në akt akuzi ja ka ofruar edhe mbrojtjes. Për këtë fa se ka edhe dëshmi avokati i të pandehurit, ka nëshkruar edhe vërtetimin, ma në cilit ka konfirmuar pranimin e akta kuzës, si dhe të gjitha provave të cilat janë propozuar në akta kuzës. Pasin mbrojtja u deklarua që nuk është e gashme të vazhdoj me lezimin e akta akuzës, pa i siguruar dëshmi të e kërkuara, kretarit trupit gjikues Arben Hoti miratoj kërkesin e mbrojtjes duke ndërprer seancën dhe i kërkoj prokurori së t'ja afroj ato prova dhe mbrojtjes. Vajshdimi seancës u caktua të mbahat me 8 të torë. Nagib Krasnici u emrua krye shefi korporatës energetike në fund të 2021-ës dhe u pesullua nga dëtyra me 23 prill të 2023-ës, 4 dit pasi ishte arrestuar. A këta kuza e nga rëkon se pak dit pas e mori pozitën e kryeshefit të kekut, ja mundësoj kompani Slovene Holding Slovenske Elektrane trektimin e rymës në Kosovë, në kundërshtim e ligjin për energji elektrike dhe atë për zyren e regulatorit. Si pas a këta me dashi aprovon blerje në shkruan kontrata me këtë kompani Slovene, në ishte në djeni që trektimin në nuk mund të bëhej me kompani të palizensuar nga zërë eja. Si pasoj, prokuroria pretendon se bugjeti Kosovës është dëmtuar në vlerë 532.000 euro. Dritori këshilit të investitorve evropian zëtë